Po, kom ni. E që besa po folet se ti e ke vra. Qysh? Po thonë se ti e ke vra. Ma, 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 dhanër qitash, bash, bash, po thonë, kush po thonë? Përjashta po thonë, veç aj e ka vra, s'ka po. pas kush me vra tjetër. Fjalët e hallkut dhe bijat e gardhit nuk mshilen kurrë. Ja, s'mshilen. Po është, është problemi që ti shka je tu menu, se jam tu të pa, diqysh me të vërtet, edhe nuk um pritë mirë, dhanër, ma qita. Po shyqyr që të pash se mote s'jena po. Vallaj Nur, mirë me thanë se hiç s'jam mirë. Pse shka u bë? Gjyshi ka dek. Gjyshi ka dek? E qysh ka dek gjyshi? Nuk e di, një ditë u zatita me një burrë rrugës, edhe veç ngajti kish ra gjyshi në tokë, po s'mujti me pshtu ma. O bre, shumë po më dhimka, s'po di shka me thonë. A po ma kallzon ti qatë punën e Sadikit? Se ai bajgi më tha do fjalë t'ranta për Sadikin mu. Baci, a? Bash baci vllai yt. Bile bile kur deshti m'u sqaru iki. Pritja vllavi jem pritja. Motra foli n'besim me ta, e ai fjalën s'e paska majt. Qy besim qy? Çfarë besimi? Pse a bon me ditë unë qëtë punë? Shyqyr që në momenti me nejtë bashkë pa. Shyqyr bash o bir. A qysh diti me të pru zoti, qysh është ma s'mirti. Jo be mirë jam konë unë po fjalët e Kadrisë më kanë majtë larg. Pse të Kadrisë djali jem? Po e zatet që unë Kadrinë rrugës e e vetë që për juve. Po? Bile ma bajke që Bashin gjithmonë hiç s'është tu ja ni për ty. Tani unë u idhnova e s'do isha marrë hiç knejna. Mujt me mëro, mëre sot. Nan, fal çka ki moj? Jo, bi, kurgjo. Je mërzit kështu. Jo, jo, kurgjo me nanën. Oj, nana, je moj. Kush ka kokë do më marrë mend. Prit veç. Prit bi se oh tu më sjell shpia diçka hiç s'jam mirë nona. Oj non por ato jo qëtu bjer. Mirë e ki be bi edhe ti. Që edhe po të mbloj me qepe. A bre non. Shka u bo me mu kështu hiç s'e di. Ti krejt prej mërzisë gjyshit e ki. Po me bi po. Jam tu mërzit nona, s'pe kam kollaj. Na mshel dera krejt metëm veç unë e ti me bi. Qa me bo, non, po mos u mërzit ti. Bjer non mirë, pusho. Veç i kam nja dy llafe me ty. Pe di, pe di. Mirë që pe din, bac. E motra, kur të kallzova atë ditë, Boll mirë të thash që rob i gjallë nuk e din këtë punë. O bac, qysh bre bac bre, unë e fola si vlla e motër, e ti shka ban? Drejt e te Abazi. Për m'i kallzu Abazit vlla, i kishna kallzu vetë. Nuk ta kishna lonë ty këtë punë n'dorë. Po nuk është bre motër që po thu ti aq po më qet aq poshtë. Po menon që une drejt erdhe te Abazi m'i kallzu. Shka i ka flet? Unë erdha për këtë sene tjera. Po Abazi, unë nuk kam tash më të arsyetu ty, e di shka, mu po më vjen keq, po nuk pata qare pa, pa i thonë. A di shka më tha mua, ba? He, lum baft nana për ty që m'u kthejve në shpi. He, moj bi, moj bi për anë, e kom pas nana pa juve. Po që shyqyr erdhe shnosh e s'jam ma mirë. Po që tash, ku ke e që vonuve që kaq shumë? Ah, që tash du me të kallzu diçka, oj nënë. Hajde, likoft. Po, kish dek plaki që më ka gjetë. Shka je be tu thonë? Po. U, shka po më dhemka? Edhe mu shumë mu ka dhemb. A, vë. E dishta me të vetë, oj nënë. He. A, munesh me ardhë me shku mi pa. Me marrë një xhenaza dhe shkojna bashkë. Ali, ku po ma përmend? E nana qysh asht oj bi? Nana mirë është se e lash me Lumin, po erdha veç për ty. Me Lumin, a m'ban në vesh ta tha me Lumin? Po me Lumin. A u kthy Lumi a? Lumi u kthy, Lumi në shpi është. U bi zot shyqyr po shka më gëzove. U bi shyqyr ju paska hek edhe atyne qikjo gajle, se boll njëherë gajlen tane, tana aj shyqyr zotit që koki bo krejt bashkë, more zot. Po shyqyr ju ka hek kjo gajle nanës. Po pasha inxhën po, se gajlet e insanit kurrë s'marojnë. Shumë na ka mërzit, ama krejt janë kry punët. Shyqyr. O Inxhë Naz, nita kish dek plaki. Cili plak Inxhe? Baba i asaj gruas që më kanë në shpi, që më kanë majtë, më kanë gjetë. A po Inxhe, po e din Inxhja. Fort më dhemt, ai vjet Inxhe i ka pas, po diqysh i ka mshel. Ka lon veç çikën me qat mes. Po ama duhet me shku me pa. Po Inxhe po mirë o kon. E nashta muj m'ja mush menën nanës e shkojna krejt bashkë nesër, bile menjëherë. Hona, u Inxhe sha ke fol. Pa jo me pas ardh edhe Reni e don qashtu. Po hiq nuk besoj që vjen. Hajt se nashta ja mushi menën une. Ani Inxhe, ani unë ju pres, qoftë se don ajo, Inxhja vjen kur doni. Ani pasha Inxhën. E bre bir, a ke kon sot a jo, a mos e pa në ikona, të pa në ikosha? Jo, vallai, bab, qëtu në shpi. Po, ani mirë. Veç kom po shu ty be, s'po më dilet njerë. Shta ma vëmë kështu i dalë. Ani, ani, ani. Kur të rrihet, të rrej, i më në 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 stane kësaj dhe në sen, kur dil le dil. Me rëndësi që po, të kam këtu në shpi, kjo është e rëndësishme për mu. Po, bre, po, shyqyr ma në fund u ktheva. Pa i, ti m'u kthy po, po. Pak u lazdrove, u vonove, pak na mërzite mua nanën tane, besa dhe Nurën, Bizën edhe kojshivin zërëm të lashe, sa që edhe Kadrijës i thojsha, këqyre Allahilen mosh, nëse e sheh najkona, të kallëzon najkush, afro, po, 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 edhe ajo mundoke i ngrotin atë vetin, po, sha me ba. E vallai bab, veç Kadrija s'u munu hiç. Ja, ja, mas thuj ashtu. Ja, bab. Pse po thua ashtu? Po, a din se pi fjalëve të Kadrisë unë e kum nejt larg prej shtëpisë. Pse ashtu, s'jam ka të marrë vesh? Po, ai vike më shike mua ne ka nejsha unë. Po, a? I thojsha me çu selam, me kallzu që unë jam mirë. Kur u kthej ke ma bajke ja hiç s'është jam një aty në shtëpisë. Ja, Tani, për çfarë? Unë u idhnova, e s'dojsha marrë dhe ish në shtëpi. Ai shkon të mrajt. Pa ti s'ke pas be nevojë me majt idhnim. Hajde, hajde me nanën tane, unë e kuptoj, po. Unë sen të keqes të kumo. Jo, Bile po. për mu ishe, e jo për, ishe kthy jo për fjalë të Kadrijës me mejt. Vëllai, Dhe në po. këtë kohë bre bir. Ty e numër non stop men i kom pas. Edhe nanën që besa, po ka ka folë Kadrija që ashtu tani thojsha s'po s'po më doni me më pa në shtëpi. e- S'ka pas vyt. Hiq bilem ti, u marrë me Kadrijën, po ne që ti shërar qysh i arë vet, po hajt se mirë është puna, tash jeti këtu, për tjera Po, që kjo ma mirë. Hiq, mas e bëj gale këtë farë pune. Për naj të reja babën që s'ka kësaj dhe koha jo. a. Ja, ja, jo mërë ka pak, ma, ma reja, ma mira është që ti je këtu. Kur e pa të zatet Kadrin një herë më tha ka ardhur tezja Libadi këtu. Po u konë, Qysh ka lut me to? pa i mirë, pe mirë, pa, si Libadja qështo, mahabet gjike. A vetë ke për mua hiç. a? Po, valla qysh jo, edhe ajo bëll gale ka pas, po... Sa që dule edhe ja me nanën tane me dal me lyp. Se su kryke, valla, su kryke, bese nisi kohëve të fundit me na bo zhurmë edhe aja. Bile se disha ma shumë gajke që që mu kanë edhe edhe pisajna, se lije mo që ishëm unë me anën kënena për rastin tënd. Po, po. I pe qa Hajde, se teze e du mas mira shumë. Puna e edhe tezja vjen, po ti mas e baj gale për këtë farë pune, mas u merr me Kadrijen, na ki neve. Kur e ke por? Katre, katre. Motër, shka i ki hallet me gajret? Shka me thonë motra po monona. Kollaj hiq, po me zocën po shtypna. Oj motër, çoj me që po shkojnë edhe të ri. E ai vjet i ka pas. Ishalla veç në xhenet zoti e ka çu. Ishalla, Punën ja kena kry qysh i ka pas hije, marak mos t'jet për kurgja. Qashtu është motër po, dhimta dhimt. Po, po, e di motër. Oj lume, aj qika jeme, që ta ka nej kafe? Sa nevojë, oj motër, se na erdhëm veç pak me të pa. Jo, zoti ju paft, e hajr bofshi që jeni ardhë, për këtë shoqen se më kallzove me motër. Kjo është një grue e kojshive motër, edhe është nona e Nurës. Kojshive? Po, po, nona Nurës jam. Ty zoti të lashtë shnosh për babë, e ishalla për xhenet, po... Kafsh shnosh, zoti ju po. Erdha dhe me thonë zoti ju rujt që ma keni rujt çikën e ma keni këqyrë. Amin, amin, ishalla. Se... A jeni mirë ju, a jeni shnosh, a jeni rahat Nam, nam, mirë, mirë. Shyqyr. Shyqyr bash, edhe ti banu e fort, e ban gajret, po, po. çka me ba? S'kemi qare, s'kemi qare. Motër, si ka ni për bacin, Tha në qoftë se s'prish punë, kam qef edhe unë me ardh me pa. Thash jo, po ti hajr bafsh, veç që të ka shku menja, e vallahi edhe kjo shumë jav din për ner shka ka bo baci e ju, veç zoti ishalla jau kthen. Edhe unë jau di për ner e hajr bafshi që keni ardh e sevap ju baftë secilin hap që e keni ba deri këto. Jau kthefsha për të mira për gëzime. Ja, të mirat e juve s'harrohen kurrë, boll që m'i keni nejt gati çikës. Me sa kemi mujt jemi mundu me ato na, po ishalla kemi mujt me nejt sa duhet. Ja, shyqyr m'u kthy çika, edhe ti banu e fort. Pa qare, pa qare, po. E ki edhe çikën tane shyqyr, ki ku m'u kthy. Zor sa dush, se qa derë e pata, edhe qajo m'u mshel. E di motër, mos thuj m'u mshel se m'ki mu motër. Po nuk e ki ve, nuk e ki pas veç babën, m'ki edhe mu tash babë e nënë e motër e krejt. Abaz, shka i kini hallet ju shpia juj? Po mirë bre, homs mirë qështu. Apo lodhja, jo, qysh po kaloni? Mirë, po tash s'kemi punë, s'kemi send qështu. Po keni zahire ka shpia? Po mirë bre, homs, mirë, këtë mirë qështu. Shyqyr, po. shyqyr që jeni mirë, po. Po. Hiqe, këtë setën edhe shlirova, Abaz. Pa po bre burr, po Shlirov. S'ko me net shumë gatë Ja, aty. ja, me net. Rrim. Ti pagu se ki. Hajde, rrim, gjithë qështu. Mole, mole pe ki. Po bre po. Po ky din një ka të veta qështu. Po, po, po. E çka me bon qështu? He. Fole naj llaf të mira basi ti ki. Vallai të mirë kam e fol. Forta. E me vend Ti be gjithë ku marrë për muhabet ti e dish këtë punë shumë Po. mirë. Po që për çudi sot normalisht edhe për muhabet pak po. Po, po. Ku marrë për një punë. Homs. Mirë se të ka pru zoti. S'po di marë burr kam ja nis. Po nisja ka ta merr mendja ty. Më shkojnë shumë për shtati këto punë, po hajde kur të të ngushtojnë njerëzit mo, jo ki shok, jo ki jaron, jo, hajde da ne, jo këne. Thosh, hajde se po shkoj. E, veç edhe duhet me man kry qët punë. Se po, ti e din se nuk shkoj bash gjithkund unë për qësi po, punë, të gjithkushi. Unë po mundu në me të ngu, e ti nisja muhabetit e mos vje keq, ti këtu je si në shpi tane. Po, bre burr. Shlirë fol, na s'kim shka mojmë edhe një mes veti. Ma boni bar njoni, tha e ki shok e ki jaron, tha. E që besa tha ka një çikë të mirë. E tha, shko tha, sigurisht tha ta ka hatrin. S'kisha marrë, po të kallzoj drejt, veç djalë i mirë, edhe i shpis mirë, po të kallzoj drejt, që to, mos dysho hiç në këtë punë. S'kisha më hi, mos me pas konë qështu. Ti e din, fmijt tu janë si fmijt e mi, i, Edhe kom qef gjithmonë me, me një mirë për ta. E mra bazën e ty një këgja mirë. Edhe e di që ti n'drast kalb që thujnë popullor që nuk shkel. Ja, për zotë. Se ti me çdo kon që rren, i zgjedh, nuk rren me çdo kon. Edhe unë po mundohna me të kuptue, me të besu që besa, po Nuk e di, nashta mas edhe qika pak e re e pale qysh e pret e me pas vet. Shka po thu? Pa i mirë je të thonë, po, s'është e thonë unë ti me në kry punën sot e burë, Nas, bën edhe nesër, mas nesër, veç me ma dhonë një haber, Sa është e mundur, sa ma po. shpejt se për zotin edhe ai pret atje. Haber po, edhe... po, po, ai djali, apo nëna i sena, shka bënë? Jashtë janë ata. Jashtë janë. Vallahi, duhet me menu këtë punë. Menu, e ma japësh një haber, qysh dush, Marr haber. Forti me, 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 me të shpis tu, e, Marr qysh dush. Nuk e kom fort gajle Abaz se pak a shumë ti më njeh, po puna pak me vetë edhe çikën po, se... Po, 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 qashtu edhe unë deshta me thonë. se unë se... ty ta kam hatrin që besa. Edhe po, masi, masi ashtu. Mirat e tua, po... Unë po shkoj. Ku po do me shku? Në shpi, o burrë. Po jo, be rrim, Abaz. Rrim, Abaz. Po na me sa dush, rrim, po. S'kish ka quësh. E, prit veç pak, unë nuk banuna shumë, po të lë pak vetë. Ty be ne di, më ai thash mirë që shtu, a u desht ndryshe mi thonë. Po s'kum rre kurgjo, a djalë i mirë është, jashtë jonë qa ki me bo. Me konë kysmet gjo se nalem për zotin. Ja, kysmeti perëndis, ja, ja. Edhe të dyve ju bjerë mirë, pësho. Ha, erdha? Po, mërzita. Jo, ma jo, ma çfarë, jo, jo, hajde, hajde. Baz. Fol, Hamza. Ti lype me marrë his, po... Po. Nuk mujta me të lëshu bash dorthat. E. E, as e kam njetën me vetë, as çikën, as grun, as kërkon hiq. Edhe? Po, unë, be ta jap qët peshqir. Po. Edhe ti e merr e çon mikit, edhe ja bën për hajër. Po, ti më qite faqe bardhë, mërë Për hajër ty, e, këtu, e ti e përcjell për hajrin edhe të miqt. Ti më qite faqe bardhë mu, e, e kur të keqe mos pafsh, Homstrimi ishalla ata bohen një katund. Ishalla. Ishalla. A po m'jep izën tash? E tash iza të koft. Se ti gëzoj edhe ata po, po, po. E i bën selam me vetri. Patjetër. Ai që shtu që burra që... A të një bëj? Jo, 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 çfarë ik? Mos bën zoti. Ai, ça më ke bo ti, ke qitë faqe të bardhë mu. Herë bashkë dhe ti shumë, ti që dule, po. Fotografia e babës? Shka të bo fotografia e babës këtu? Ja, s'po kuptoj. Nur. Ti lume. Qa po bon, se fotografia n'dorë tane. Po sen. S'po kuptoj unë. Çka s'po kupton? Kjo është baba jem. Shka u tu bo fotografia e babës këtu? Që kjo në foto është baba jyt a? Po. E pse e gjita këtu? Po, unë e kom pas këtë foto. Të babës tanë. Qysh e ki ti fotografinë? Vallaj, Nur, as unë nuk e di. Nona ka pas, edhe nuk e di ça ka lidhje me babën tanë. Po kjo fotografi më duhet mu. Jo po s'ban me majta, se është baba jem. Po më duhet foto, Nur. E për shka? Po po më duhet me ditë pse fotografia u kanë te nana jem. Se unë këtë burrin as nuk e kom njoft. Edhe nuk e di ça ka lidhje me neve. Ça mundet me pas. Ane. Më duhet që me majtë këtë foto. Po të kuptoj. Që me ditë çka është puna, e pse nona jem me pas këtë foto, tu e rujt. Ane dhe nashta munësh me vet nonën tone. Duhet me vet. Duhet me ja gjetë fillin kësaj pune. Ane, unë fotografinë po ta lo, Vetëm ishalla herën tjetër më kallzon. Po Nur, ça do që të marr vesh kam me të kallzu. Ka ka ngri bora. E, u që ka më kovë shpia e bacit Hamës që tash. Flaka ka mi dalë. Luje moc, kryt e bullit. Qërë Hamza të ardhë. O, po si Hamza i lom? O, ju ka pa. To nga tjeta? Po qysh je ka A, je burr. Mirë, ti? Vallaj që. Po ka ja kem sy kështu për burr? Valla dola me kqyr dej ka da male se tash edhe na ka ra borë e mu kanë ofru ka pak senet e me kqyr. Vallaj, po si Hamza, mirë ja paske bo, po ti Veç ki naj hall se ato Zabela në nalt tybe nuk i shkel fort ti. Jo bre Kadri prej tybe kurrçfarë halli s'kam. Po ma hall ki ti që pa mirresh me mu se sa unë me hallet mia. Qato halle shka i pata tash mirë i kam po që ti punët e tua. Homz ti e di veç më thash nashta ki naj hall mo ma kallzu e kishëm qa bashkë hallet e kishëm dalë bashkë ka këto Zabele po shtash. Di shka Kadri, se unë po shkoj e s'po vanu nëse pak ftoft, po që po si të merru me nej punë tanë ma mirë, se unë e gjithë ju menë kësaj uhe, e nuk është safety. Inshallah, o qysh po thuj, po si jam. Zonë, jani, ti e dish, hajde ty me meq. Hajde me të mira. Hajde, Kadri. Vallaj, bre, homë, s'kina i përholli, se ti këto Zabele s'i shkel. Po si ti si Abazi, po shkojan se kam halle. Hajde, bac, shko. Ofa, se s'jam tu ditë çka të bëj me këtë qikë hiq. Jam tu ni fort keq e po tutna se shpirt po bajmë. A thu u kanë ma mirë mi kallzue për babë të vetin. Helbete, si dija t'jetës, mjet qika për kërkon vetën. Mos mi kallzu qysh, mi kallzu qysh. Qysh t'ja bëj kësaj pune more zot si s'jam tu ditë. Baca mund dole. Po, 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 dola, dola. Se edhe të kishna vet pse ke ardhë, po s'është adet. Amo, diqysh që të kohën e funit sa herë po vish, si po tutna bac. Jo, bre motër, s'ki shka mu tut, po njeri ka halle, ka... Jeta o kësisoj, jo kësisoj është jeta. Po, për mirë, për mirë kum ardhë, për mirë. Nuk di shka po dyshon tash. Po bac, ishalla për mirë, po... Vallaj veç diçka me Abazin s'po jeni mirë kohën e funit. Jo bre, jo, jo bre motër. Ty vlla, ato burrë nashta po më kupton edhe ti. Po ti vetëm me pamjen e ai që vjen ti duhet me ditë që është pozitiv. Siç i ka thonë parët përpara, këqyrma çehrën qitma çajin. E unë e çehrën s'e kam për çaj të ronë, po vetëm për mirë kom ardhë. Ishalla, bac. E di që s'është... Shka pas ka të rej kështu? Të rej, e jam pak shumë i gëzushëm edhe besoj që ju nuk ma prishni. Për një njeri të mirë kom ardhë, për një njeri të mirë. Koftë mos me ta prish, bac, s'ta prishëm. Po, normal nuk është reni me të thonë ty, po, a është Abazi kësajde? Po, po, këtu pari është, nashta vjen tash. Po fol o vlla, te vjen, fol. Ja, ja, po se kemi, se kemi adet unë e me ta më thonë ty, e jo. Po vlla e motër jem, veç kallxom pse, shka është puna, kur vjen ai, normal që duhet me thonë, ai është burri i shtëpisë. Është një, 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 një sen që, o zot, o zot, për mua, mu më doket që, veç ka m'u ba, ka m'u ba, është, kom ardhë për mesën tem, jo ma të mirën, po të mirën. Kom ardhë mësit, se unë jam daj. Asaj që ja ki vnu synin ti, pej si je kthy pej gurbetit, ha? Jo, po, edhe për një djalë, edhe vetë kur ta sheh. Bac, ty edhe takon, edhe me ardhë me lypë se është mesa jote. Oh, po. Po, ku ashtu o bac, se ti nuk njeh fort njerëz. Po që zoti e qënë, edhe një shumë mirë, shumë mirë. Po, ku është Abazi? A vjen? Tash besoj që vjen. Se unë do të me fol me zotin e shpisë. Ja, po, po. Po, ajo s'diskutohet. Ai, kur thot, po, Se edhe është çika e Abazit ma shumë se jemi. e juja është. E jona, po, po është edhe mesa jeme. e ka pikë dobt, edhe du të me fol, e du të me dit besa ku, e qysh, e qfar familje, se ai bash veç hajt, nuk e jep çikën. Edhe menzi po pres. Se dritë syve e ki bac. Menzi po pres, edhe don zoti, inshallah, dhe bahat. Po e di që s'o n'durë tua krejt, e i motër. Po është djalë i mirë, shumë është djalë i mirë, shumë është djalë i mirë. Ufa, se s'jam tu ditë çka të bëj me këtë çikë hiç. O, bre. Oj, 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 bi. Le me nonën, le me nonën që atë fshise. Se nonë që ki, që u bo? A s'je mirë, a? A ta thirri një mjek, ose jo, me të çu jo, diku? Jo, më nonë, jo, jo. A ta thirri dika, nonë? Jo, më nonë, me shpakës. Që me të kallzu diçka. Çka, nonë? Këqyre bi. Nona, s'jam tu ni mirë hiç. Nonë, po, a t'çoj te mjeku, a ta thirri dikan? Jo, se nashta më kalon me nonën. Nga kënej. Me ma bo hallall nonës, ma s'pari. Nonë, mos fol bre qështu, se ty të kalon. Përmisohesh. S'ka mujt nona me të kallzu diçka, deri tash po. Çka nonë? A ka të bëj me babën tem, a? Ti se Naze e din? Po ty nona s'ka mujt deri sot, po shpirt po baj me bi, si dihet, mos shkoj nona në dy me marak tonin. Çka din të Du me të kallzu për babë tonin. Babën e ki gjallë, bi. Gjallë? Po çika E pse nonë s'më ki kallzu deri tash? Hamza, që të kom thonë. Hamza është baba yt gjallë është me nonën. A e din ku është ai nonë? Te tezja Naz shkoj shpi. Ajo të kallzon krejt. T'i hangatis krejt, ta gjon rrugën e fijen e babës tonë. E pse bre nonë deri tash s'më ki kallzu? E kisha pa babën tem. E bi. Deri tash jam rrit pa babë. Tu menu që më ka dek. S'janë kon, s'janë kon rend ato i bi me të kallzu me ma bo hallall nonës. A mu dosh me më kallzu nonë. U kanë e drejta jem me dit që baba është gjallë. Ju deri tash tu menu që ka dek. Tu e lyp çdo kun. Ti me nonën që o shkon e gjon ku e ki babën. Po ta lë nona me gojë. Nana, mos fol qështu se ti ki mu përmisu.